Falënderit publiku, përshëndetje nderuar të shikues, mirëseri në quizin tuaj milioner. Do vazhdojmë më njëherë. Do vazhdojmë me kandidatin e javës së kaluar, është Krishnik Hysenaj nga Kukësi, ka mbetur në pyetjen e 6. Gongu na ndërpreu, ëh. Besoj që këtë herë Krishniku do të vijë pak më i harreshëm, do të jetë më i çiltër me ne. Përndryshe, si kalove këtë javë? Mirë? Mirë. Ëh? Mirë. A të kanë sjellur prapë me zor? Këtë herë ka ardhur me dëshirë. Erdhe vet. Erdhe vet. Do të thotë herën e kaluar me zor të kanë sjellë, ëh? Mirë. Ai osa bukur po buzëqeshni. Është hera e parë, pas 5 pyetjeve po buzëqeshni. Do të jesh më i hapur ai apo jo? Po, po. Po, po. Okej. Me po ke filluar edhe emisioni kaluar. Na thuaj diçka. Një notë muzikore s'pa. Po, po. Po, po. Okej. Rregullat i dini nga emisioni kaluar tani? Po. Po. Okej. A shkojmë me pyetjen e 6? Shkojmë. Po, po. Po, po. Falënderit publiku. Një shtet i vogël në Karajibe përbëhet nga dy ishuj. Trinidad dhe Tabasco, Tobago, Tarano, Toptano. E dini Karajibet ku janë? Ishujt Karajibe? Trinidad dhe ke parë ndo një dokumentar, ndo një film të vizatuar. Trinidad dhe Tabasco duhet të keni dhe dy ndihma. Mund të shfrytëzoni. Duhet të shfrytëzoni ndihmën 50-50. Ku janë dilema tuaja? Tabasco dhe Midis kujtje, midis Tabaskos edhe Toptanos, ha? Në lutem, dimën 50-50. Anulloni dy nga opcionet. Tabasco, Toptano nuk janë. Atër duhet tjetë... Po e provojmë me bënë. Të zhëgjime e fundit përfunditara është në bënë. Në ishujt Karajibe, Trinidadi, shteti vogël, ka qenë nën pushtimin anglez, krahasuar me vende tjera që ishin nën pushtimin spanjoll, dhe quhet Tobago, sakt! Po, po. Po, po. Vazhdojmë me pyetjen e 7? Vazhdojmë. Safari është një ekspeditë gjahu, gjeologjike, detare, arkeologjike. Ke qenë në safari? Safari? Duhet jetë gjallë. Mendoni mirë, mund të shfrytëzoni edhe një ndihmë? Po. Do duhet të telefonoj mikun tim, Selman Çevani. Selman? Çevani. Çevanaj. Po. Regjia, linjën telefonike lutem, Krishniku kërkon të kontaktoj mikun e tij, Selmanin. Selman Kadria. Apo Selman Çevanaj. Qërët me profesion Selmani? Ka qenë mësues, tash punon me komunën, me certifikatat në gjendje civile. Mm-hmm.
Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Zotri Silman? Po. Femi Ferati nga Quizi, kur do të bëhet milioner? Si jeni, mirë. Mirë vëndirit, juve si jeni? Mirë, mirë, juve. Këtu në studio kemi një mikun tua, i është Krishtiku Isena, i cili është shumë i heshtur. Po. Ka arritur në pyetjen e 7. Po. Dhe si duket do të shkojë edhe disa pyetje dhe s'do na flet asnjë fjalë. Po, Mezi po. Na tregoj për ju që keni qenë mësues dhe që ju ka po. Mik. Asgjë më shumë nuk dim për te. Po. Thotë se është muzikant dhe asnjë tingull nuk e lëshoi këtu derisa ishte. Po. Urdhroni. Zotri Selman, i keni gjithsej 30 sekonda për t'i ndihmuar Krishnikut. Po. Po. Urdhno. Selman. Urdhno. Safari është një ekspeditë A. Gjahu, B. Gjeologjike, C. Detare, D. Arkeologjike. Safari. Safari është një... Safari? Safari është një ekspedit. Në dhe një, nuk e kuptoj, safari. Safari. Nuk e kuptoj, asë kjerën e parë. Safari. Safari? Po. Po? Safari, natën e mirë. Safari, na shkoj orari. Po. Qëfar të mërë mendja? Po të thoshti dikush, eja, shkojmë në safari. Për qëfar të shkoj e ti? Shkojmë për safari. Qëfar të bëj e ti? Do të mërë veglat muzikore? Tim panët? Do është ta edhe arkeologjike është, thash. Tani, Krishnik, pres vetëm përgjigjën e fundit nga ju. Ta. Përgjigjimi e fundit është D-ja. Safari nuk është ekspedit arkeologjike. Safari do të është një lloj gjahu që është karakteristik në vend e Afrikës lindore. Do me thonë në vend e mbuluara me savane. Safari është ekspedit gjahu. Mirë, Krishnik, në dy emisione, ndërsa nuk keni fituar shumë, edhe tutje mbeteni personi më mistik që kemi pasur këtu. Krishnik Hysenaj, vjen i vidi viçi, erdi, fitoj dhe shkoj. Falënderit shumë! Falënderit! E për sëllëm e duar të rokit tje kandidatin misterios, tani kemi 8 kandidat të ri, se duket, të shojmë cilët janë këta. Bekim Osmani Podujev, Lek Dalipi Gostivar, Naim Seka Kaçanik, Bashkim Aliti Ferizaj, Seminan Zeadini Shkup, Lerina Alla Tiran, Abdullah Mustafa Shkup. Shkupi. Formoni titullin e një romani të famshëm të Jules Verne-it. Qendër udhëtim në të tokës. Renditja saktë. Udhëtim në qendër të tokës. Dhe gishti më i shpejtë, Blerina Alla, Tiran. Bravo, Blerina. Dojmë. Tani po fillon emisioni, do të thotë, kjo është koha juaj, kandidatëve.
shpesh trashëgojmë kandidat nga emisionet e kaluara, kështu që e di që ju nuk i vjen mirë, po rregullat janë këto. Të nderuar dhe shikues, kandidatja sonte vjen nga Tirana. Blerina Alla vazhdon karvanin e dijes. Ajo është ekonomiste në profesion, punon në një institucion financiar, ka mbaruar edhe master, po në të njëjtën lëmi, përgjithsisht pëlqen emisionet edukative, po ashtu i pëlqen Beverly Hills. Me aktin aktor, Luke Perry, dhe po? Brandon, eh? Brandon, basta. No. Beverly Hills? Është fjala për serialin? Po. Brandon ishte, kishte emrin ai protagonisti, Brenda, Dylan. Motra? Dylan. Dylan, Dylan, po, Brenda, Brenda. Po, Stevie? Yes. Tjera? Yes. Yes, ok. Nice. Shumë bukur, Lirina. Qështë me juve financiere, tu jeni vazhdimisht, keni nuhatur ju? Nuk di, kam përmendur me disa herë, të s'po e përmendi më. Kemi vetëm financier nga Tirana, vazhdimisht. Shumë. Nuk hasni paratë ku janë, ku fitohen, dhe aty ku ka cash, pa problem, ju jeni aty. Pa. Mirë. Jeni, keni shoqëruesët? Po, kam ardhur me motrën time. Me motrën? Po. Si quhet motra? Geralda. Geralda, përshëndetje. Përshëndetje. Motra më e re, më e vjetër? Më e re. Më e re. Ju, do të vini edhe ju, keni aplikuar edhe ju? Jo, nuk kam. U gëzuat kur ju tha Blerina se do të vije këtu? Shumë. Shumë. Isha në dieni. Po, të thas do ta shoqërosh apo jo? Po. Mirë atë. Ju uroj fat. Ju uroj dhe unë. Kujt, mua? Motrës. A motrës? Okay. Atëherë, Blerina, janë gjithsej 15 pyetje. Këto janë rregullat. Pragu i parë 250 euro, pragu i dytë 1750 euro, pragu i tretë 50.000 euro. Trendima, telefonomi, kompjut publiku dhe 50-50, mos haro të shvizash. Je gati? Me njerë. Po, po. Pyetja e parë. Kur dëshirojmë t'ja mbledhim dikujt, themi se ja kemi bërë rrup, rrofsh, rrush, sup, fus. E fundit sup? Pa. Sakt! Pyetja e dytë, një gabim trashanik që bie më një herë në sy është defekt, grep, lapsus, gafë. Gafë, përgjigja ime përfundimtare është gafë. Sakt. Pyetja e tretë. Për të treguar kuptimin e kundër të një fjale, e futim në klapa, shkruajmë me thonjëzë, shkruajmë me shkurtime, e nënvizojmë. E diri për të treguar diçka. Në kuptim të kundërt, flitet një fjalë. Shkruajmë me thonjëzë. Përgjigja ime përfundimtare është në B, shkruaj me thonjëzë. Saktë, saktë. Pyetja katërt. Cila disiplinë e matematikës përfshin shprehjet sinus, tangent dhe kotangent? Topologji, geometri, trigonometri, poligon. Përgjigja ime përfundimtare është trigonometria. Trigonometria. Sakt. Vazhdojmë. Pyetja e pestë. Pjesa muzikore karakteristik e përmetit që zakonisht luhet me klarinet dhe violin njihet si suite, gazel, koncerto, kaba. Përgjigja ime përfundimtare është në D, kaba. Kaba. Ka...
me violin dhe klarinet. Pa. Bjeri violinë, së të një vëjë klarinetit. Urime, arritëm në 250 euro. Dhe si ndihet motra mirë? Mirë. Jeni relaksuar paksa? Po, po. Ju pengon që motra juaj i jep përgjigje shumë të shpejta? Pa komentuar fare, të pengon kjo? Jo, nuk më pengon. Së të pengon? E njofë se si përgjigje. E njofë, sigurisht e njëri se motra keni. Po prandaj... E njofë si tip të vendosu, që jep përgjigje kështu? Të shpejta. Të shpejta. Të shojmë tani në pjesën e dytë. Derina Alla nga Tirana. Pyetja e 6. Paragliding është rekreacion dhe sport. Fluturimi, lundrimi, skijimi, notimi. Paragliding. Mendoj se është fluturimi. Mendoni. Përgjigja ime përfundimtare është në A. Nën? A. A. Fluturojmë tutje. Paragliding. Nga hudhja me parashuta, eh? Nga brekore, nga kodra, nga... Eh? Ajo ishte gjykimi. Mos bëni paragliding tani, okay? Deri sa të ftoni një parashut tjetër. Këtë rast keni kujdes. Nuk ishit shumë e sigurt, por bët një paragliding. Vazhdojmë? Pyetja e 7. Si quhej valuta zyrtare e Shqipërisë gjatë periudhës së Zogut? Leku, Napoleoni, Lira, Shilinga. Kishte atëherë institucione financiare? Kishte. Te Napoleoni qëndroj, po... E sigurt e pasigurt? E sigurt, ja. Përgjigja ime përfundimtare është Napoleoni. Shilinga është? Jo, Shilinga jo. Lira? Shumë pak, në të shoj. Leku jo. Po që do të toje për pak publicitet? Gëruar të shikues, u kthyem në kuizin milioner. Me mua është Blerina Alla nga Tirana. Ka arritur në pyetjen e 7, në pyetjen si quaj valuta zyrtare e Shqipërisë gjatë periudhës së Zogut, leku, Napoleoni, lira, shilinga. Blerina ka dhënë përgjigjen përfundimtare në B, Napoleoni. Din do një këngë nga këto këtu? Napoleoni. Jo këngë, valle. Valle është? Po edhe këngë është? Ma kujto sepse nuk më kujtohet. Kur se kërcen në flonin, nusja me që flonin. Pësë mund të këndosh? Jo. Recitova. Kur se kërcen në flonin, gotësa milionerit.
do e kërcej. Do e kërcesh? Kërcej. Sepse do e kaloj pyetje. Po, sakt. Pyetja 8. Eternity, Truth, Obsession janë parfume të prodhuara nga Chanel, Calvin Klein, Christian Dior, Hugo Boss. Dimën 50-50, eh? 50-50, sepse ndyshoj. Okej. Okay. Ku dyshoni? Dior. Dior me Calvin Klein. Me Dior me Calvin Klein. Dua që ndyshime tani, besoj. Atere, përgjigje ime përfundimtare, Calvin Klein. Calvin Klein. Sakt. Pyetja e 9. Në filmin Në kërkim të lumturisë, përshtypja e parë që Krisi, Will Smith, i la agentit të bursës, Jay Twistle, gjersa u tënin në taksi, ishte zgjidhja e kubit Rubik, fjallë kryqit, anagramit, sudokut. Unë nuk e kam parë këtë film. Se ke parë të film? Ja. Të kërkojnë ndihmën e publikut? Publiku mund të kenë parë këtë filmë? Ndoshta. Publiku? Lerina kërkon në ndihmën tuaj në pyetjen. Në filmin Në kërkim të lumturisë, për shtypja e parë që Krisi, Will Smith dhe tot i la agentit të bursës Jay Twistle, gjësa u thoni në taksi, ishte zgjidhja e kubit Rubik, fjalë kryqit, anagramit apo sudokut. Pesdhjetë e gjashtë %. Edhe unë kështu po vendosë. Përgjigje ime përfundimtare është kubit Rubik. Jeni tip që vendosë një shmejt. E di që duke patur kubi Rubik? Rubik. Kubi... Që... Kubi Rubik. Që luhet si puzzle, si... Bravo. Sakt. Filmi është i bazuar në ngjarje të vërtetë. Pyetja e 10, Lerina Alla. Machu Picchu njëhet ndryshe edhe si qyteti i humbur i Inkave, Aztekëve, Majave apo Indianëve. Përgjigja ime përfundimtare është nën C, Majave. Që pëndohë me ty? Ska një. Së pëndohë që. Ke lëndë do një takim?
Keni për të takuar, diku me diken. Machu Picchu gjendet në Peru. Dhe ka qenë kryeqendra jo aztekve, as indianve, as e majave, Lerina. Inkave. Keni fituar 250 euro, datë më pëlqeu mënyra juaj si keni luajtur. Keni luajtur si burrat, por keni humbur. Humbët 600 euro, do të këshiloja që të mos nguteni. Në përgjithësi, në jetë, por në njëherë do të shpërblehet kjo ngutia juaj dhe vendimet që i merrni. Përndryshe, po ju propozoj që tani do të keni aftësi të mjaftueshme për të qenë menaxhere aty ku punoni, sepse vendosni shpejt. Dhe vendimarrja është një prej aftësive dhe performansa më të mira që duhet të ketë një menaxher. Urime. Në kohët e fundit, Tiranë janë duke prezentuar vetëm femrat. Duke reprezentuar në fakt, të shohim tani kur do tjetë Prishtina, Shkupi, Ferizaj. Pyetje ju lutem. Renditni këto materiale si pas temperaturës së shkrirjes duke filluar nga ajo që shkrijet më herët. Kallaji, Bakri, Qeliku, Akulli. Të shohim shkrirjen e sakt. Akulli, Kallaji, Bakri dhe Qeliku. Gishti më i shpejt. Naim. Naim Beqa Kaçanik. Bravo. Bravo. Sonte, në karikën e nxehtë, përfaqëson qytetin e Kaçanikut Naim Beqa. Naimi ka 3 djemë, është student në Tetov. Hobi ka pëllumbat, peshkimin, shahun, futbolin dhe ka bërë shumë udhime në përvende evropiane. Përshëndetje, mirë se ke ardhur, Naim. Mirë se ju gjeta. Ke shoqëru sot? Po. Kënde keni? E kam shokun tim, Valonin. Valonin. Përshëndetje, Valon. Përshëndetje. Naim, çfarë bën ti tani? Ke premtuar njëkohësisht kolegëve të mi se do të vish me fans, ha? Me tifoz do të vish. Po. Ku janë? Kush janë ata? Çfarë bëni? Jam antar i kryesisë së tifozave Fikshat nga Kaçanik. Po. Fiksh. Çfarë do të thotë Fiksh? Fiksh ka qenë një pseudonim për një shokun tim, i cili është hero kombëtar, Besnik Begunca. Po. Është vrarë në luftën e fundit. Dhe ai ka qenë një tifoz me mua, kemi qenë tifozat vjetër të klubit Lepinci, por fatkeqësisht ai pas luftës nuk mund të takzoj klubin. Po fjala fiksh do të thotë. Do të thonë dikush që s'ka. I fikun. Po. Po në Kaçanik. Jeni si fiksha, po. Grupi i fikshave. Po. Do të ju jeni për tifoz të Iber Lepinci, da? Jo, Lepinci. Lepinci. Mirë, suksese. Do të thotë ju pas quiz milioner nuk do të quheni më fiksha. Besoj që jo. Ha? Ndërën një emri, milionerat. Ba, është i zonën milionera, dikun. është i zonën? Kje e mërë. Ta shtë më kujtohet. Ti thrasim këtu. Dhe të bëjnë tifo. Jeni po ashtu, do të bashkërendoni do të të aktivitetit tu, ju aja me Kuqezind? Po. Me gjitha klube tjera, normal, e kemi atë rivalitetin ton. Rivaliteti po, po në kombëtarët do të bashkoni, ja? Po, po këtë vjen pyta e kombëtarja, gjithë jemi një. Shumë bukur, të gjithë jemi një. Osa njërë me qenë shqiptar. Shumë bukur. Po fillojmë, Naim.
Rregullat e lojës janë gjithsej 15 pyetje me 3 prajë të garantuara, 250, 1750 dhe 50000 euro. Mund të shfrytëzosh trendima telefonomikun, pyet publiku dhe 50-50. Pyetja e parë. Lopa milet duke i ashtrydhur kokën, xhirin, hundën, bishtin. Sigurisht, zotari kom frikuar pyetjeve të 5 pyetjeve të para, por sigurisht të para nuk do ta humbi. Përgjigjja ime përfundimtare është në B. Në B. Po në filma vizatimor, si milet lopa? Nga janë me bisht. Me bisht, si? Njët, njët. Po. Ke pasu lopë në? Jo, fatë kësë. Jo. Gjithmonë kanë pas qef me pas, pas. Ke pas qef me pas lopë. Nëse fiton 1750 euro, mund të ablisht i lopë. Me prej. Me prej? Jo, jo, me mbajt. Gjirin, sakt. Pyetja e dytë. Kur dikush flet tërthorazit dhe me thumba, atëherë për të themi se flet me fjalë të huaja, gjej gjëza, me rotula, apo me spunda. Tërthorazit, ja? Me thumba, ja? Mendoj se është në rotula. Atëherë? Përgjigjja ime e fundit. Është në nëcë. Rotula. Ashtu pra, sakt. Kush mbyllet në qeli? I burgosuri, thesari, studenti, djathi? Në në A, përfundimtare. I burgosur. Dhe i sigurt. Shumë. Sakt. Pyetja e katërt. Çfarë mund të shfaqet me simptoma? Filmi, dashuria, fantazma, sëmundja. Do njerë kemi edhe simptoma dashurie, po... Qfarë janë ato? Pa gjumësia. Gjali vanosur? Jo. Pa gjumësia. Pa gjumësia. Tjetër? Skuqje veshve? Gjitha. Flok për pjetë? Drinë. Raje më të shpeshta të zemrës? Barkshitje? Jo. Jo? Atëherë? Këthejemi pytjes. Unë mendoj se është në ndë. Së mundja? Përfundimtare. Përfundimtare, sakt. Pytja e pest. Prej këtyre vendeve, cila njihet edhe si grykë? Shtimja, Caraleva, Lipjani, Komorani. Përgjigja ime përfundimtare është në nënbë, Caraleva. Ku ndodhët gryka Caralevës? Është në Magistralën? Perizaj Prizren. Ndryshoj e rrugën vetëm pak. Prishtin Prizren. Prishtin Prizren, po. Sakt! Bravo! Kene fituar 250 euro. Ma e bëni tash mua. A mere, mere. Fande. Tani, tifozet, qëfar përdërnë ju, ju tifozet, ku shkoni do të për të anuar, për të ndihmuar? Ne mundohemi të motivojmë klubin, ekipin, e cili është në fushë, të motivojmë ma shumë që të luaj futbol, të luan me zemër,
të mos mendojnë se janë vetë aty. Sidomos kur jemi diku musafir. Fillojmë kemi këngë tona, këngë për klubin, këngë për qytetin ku jetojmë. Po kemi edhe këngë kombëtare, domethënë kur po. Kur kemi të bëjmë me kombëtarën. Po. Mhm. Përdorni fishek zjarri ju? Po, natyrisht. Tym. Tjetër. Po na i qim bakla ato. Bakla? Po, kemi parola ti them ashtu. Keni këngë do të thot për Lepencë. Po. Kemi. A një refren na thuaj? Po këndoj. Me këndum tu. Me këndum. Nuk jam shumë i mirë, po. Lepencë, po Lepencë. Ta ngrisi publikun e këmbë? Po jo, mos po na xhuajnë gjësende këtu. Jo, jo. Nëse shojmë nga praktika për dishmë, hudhin shishe, hudhin gjësende, do të jemi më të sigurt. Këndoj vetëm ti. Ta thajmë si vjerës ma mirë se... Pse? Mos po nëzehesh, e? Së ditë ndalësh. Po, do të mirë si i krejtë. Mi thajnë krejtë. O Lepencë, o Lepencë, apo shkojmë në finale. Në finale do të shkojmë dhe Superligën të afitojmë. A, me publikë, a e bëjmë publikë. O Lepencë! Si bëni, kështu bëni? Ko të shkojmë aty? Okej, okej, po elëm, po elëm. Elëm. Shkojmë e pytin e gjashtë. Lojtarët e cilës skuadër përfaqësuese quhen edhe Carioca të Argentinës, Brazilit, Perus, Paraguajt. Më duket si një pyetje porositur, e? Ta shtu peti dhe emocionet, apo nuk e di se qëfar kam po. Këtë pyetje po ta ma bënd e dikush tjetër, sigurisht se do ta di, apo tash kam dyshimin e as dhe bës. Po definitivisht, mendoj se është nërmbe. Ku janë dyshime? Argentinës apo Brazilit, po? Më shumë janë i për? 90% janë bë. Atëherë? Përgjigjja ime përfundimtare është nënbë. Carioca! Brazilo! Zakë! Vazhdojmë. Pyetja e 7. Njësia ushtarake në ushtrinë romake, që përbëj nga 10 kohorta, e që se cila kishte nga 6.000 luftëtarë, dhe të tëtë këmpësorë dhe kalorës, quhet kompani, aradhë, brigadë, legionë. Idin? Kompanit mendoj se kanë qenë më të mëdhoja se 6.000 ushtarë edhe dyshimi im është dikon në B dhe në C. Do të thotë ndihma 50-50. Fjallën arad dhe kemi dëgjur në tërgjimin. Se pysh një publiku? Do të dëshiret t'i pysh, po. T'i pysh një publikun? Po. Publikun, e? Publikin dhe ruar! Naimi kërkon dimën tuaj në pyetjen. Njësia ushtarake në ushtrinë romake, që përbëj nga 10 kohorta e që se cila kishte nga 6.000 luftetarë, këmbësor dhe kalorës, quhet Kompani, Aradh, Brigad, Legion. Gjashtë 7%.
gati 70%. Asnjëra nga dyshimet tuaja. Ë? Atëherë besoj publikut. Po i beso publikut. Edhe pse kam dyshime pak. Po i beso në burra nuk i beson. Po i besoj. Përgjigjja ime përfundimtare në D. Në D, legjion. Pak sa më vonove dhe mua, edhe unë po të vonoj tani. Publicitet. Të shikues, jemi në kuizin milioner. Në karirën e nxehtë na imbeqa nga Kaçaniku, ka arritur deri në pyetjen e 7 dhe në pyetjen njësia ushtarake në ushtrinë romake që përbëhej nga 10 kohorta e që secila kishte nga 6000 luftëtar, këmbësor dhe kalorës, quhet Kompania Rallë Brigadë Legjion. Publiku i ndihmoi me 67%, Naimi u besoi publikut. Ka dhënë përgjigjen përfundimtare të saktë. Legjion. Legjionet e njohura romake, eh? Legjionarët. Tani do thot ka edhe ushtria franceze, legjionet e huaja, ha? Eh? Pyetja e 8. Një aeroplan supersonik mund të lëviz me shpejtësi më të madhe se shpejtësia e dritës, zërit, elektroneve, rrezeve kozmike. Aeroplan supersonik. Në C dhe në D do t'i eliminojmë njëherë. Dyshimi im është mes dritës dhe zërit, po shpejtësia e dritës është. Shumë e modhe se një aeroplan supersonik që mundet me arrit. Po, se gjithmoni kemi dëgju aeroplana pasi që shkojnë zëri vjen. Në me thënë është ma shpejt se zëri. Përgjigje ime përfundimtara është në mbë, zëri. Zëri. Keni dhenë përgjigje shpejt, më të shpejt se zëri këtë herë. Saktë. Bravo, Naim. Pyetja e 9. Cila është makina më e shitur në botë të gjitha kohërave? Volkswagen Golf, Fiat 124, Toyota Corolla, apo Ford Escort? Kemi disa vetura, një Volkswagen Golf nga Gjermania, Fiat Italian, Toyota Japonez dhe Ford Escort Amerikan. Nuk besoj se është C dhe C dhe D, Toyota Corolla dhe Ford Escort. Jam në dyshim mes A-s dhe B. Dhe? B-s. Si do t'luash? Do t'vendosesh apo do t'a përdorosh ndihmën? Për të mos banuar edhe kandidatët të tjerë. I keni dy ndihma. Mos u ngutni. Ju keni më dyshje për dy nga opcionet. Tani... Do të provoj. 50-50 do të kryen dhe punë. Si të doni? Do të provoj 50-50. 50-50.
përgjigje. Ikën të dyja. Përgjigje ime. Pas që kjo problem amerikan dhe kemi pala na për Kosovë fort eskorta shumë. Kështu me ndoni, e? Dhe Kosovar drejnë mësë shumë di makina në botë, e? Pasi po, keni parë Kosovë. Pasi ka nërë prej tregut Amerikës, dedi këtu. Mendoj që... Fort eskorta. Nuk vinë... Një. Por ato jo të është një ndër firmat që ka shqitë ma shumë të vetura në botë. Merë një makinë, futë e shpejtësi edhe ecë. Përgjegjja ime përfundimtare është dë. Makinën që ne përkërkojmë është e prodhuar prodhimi i parë në vitin 1966 dhe deri vitin 2007 është shitur me 35 milion që i bje të shitë dhe tëtë nga një makinë gjdo 20 sekonda nuk është Ford Escort. Unë të them në drejtën vetë që se mora një Toyota të cilëm kësajti me te. Ju thatë që Toyota është makina me shqitur, e? Kështu thatë. Dhe? Se qëfar ndodhë kështu me juve? Panderit në imë, suksese të fiksha! Si duke ky do tjetë emisioni më i gjatë tani në Milioner, është kandidati i katërt dhe urojmë me sketë fatin e kandidatëve të mëheshëm që vazhdimisht ngutheshin dhe nuk kuptonin komunikimin me mua. Pyetjen me renditje, lutem. Rënditni këta sporte si pas numrit të lojtarve aktiv në furt duke filluar nga aj me më shumë. Tenis, rugby, basketbol, futbol. Rënditja sakt. Rugby, futbol, basketbol dhe tenis. Gishti më i shpejt. Bashkim Haliti Ferizaj. Bravo, bravo. Andere publiko, ne vazhdojmë. Kandidati 4 është Bashkim Haliti nga Ferizaj, Bashkimi ka 2 fëmijë, ka mbaruar Fakultetin Ekonomik dhe punon si analist kreditor. Normalisht. Sot jemi me analist, me njerëz të institucionit financiare. Ultimet, sporti, muzika janë interesimet e ti. Ndër aktorët e preferuar, ka Bekim Fëmiju, të ndjerin. Po. Keni shoqërim sot bashkim? Po, bashkëshortin. Me bashkëshortin, zonjen? Po, Rabishe. Përshëndetje, zonjen Rabishe, mirë se keni ardhur. Mirë se keni ardhur. Është bashkimi përshirët pak si lodhur, se ka koncentrim të tepruar. Ashtë kështu të gjithmonë, e? Bashkim, janë gjithsej 15 pyetje me 3 prajët garantuara, që kështë e përcjeni kujizë milioner dhe i njëni regullat. Po, po. Pragu i parë 250 euro, pragu i dytë 1750 euro dhe pragu i tretë 50.000 euro. Tre ndimat, telefonomikum, pyet publikum dhe 50-50. Fillojmë me pyetjen e parë. Mund të fillojmë. Fillojmë.
sipas një thënieje të njohur, kush nuk është asnjëherë i tepër. Shëndeti, ushqimi, kujdesi, interesi. Zakonisht thuhet se i tepërt nuk është kujdesi. Po edhe shëndeti nuk është i tepërt. Mendoj se kuptimi i thënies është te kujdesi. Te kujdesi? Në fundit? Në fundit, për çdo gjë më të përfundimtare nën se kujdesi. Sipas thënies të njohur, kush nuk është asnjëherë i tepërt, është kujdesi sakt. Pyetja e dytë. Me cilën shprehje gjeometrike identifikohen klasat në shkollë? Trapez, me rreth, paralele, katërkëndësh. Klasat në shkollë identifikohen me paralele. Me paralele. E fundit? Përgjigjja ime përfundimtare është nën C, paralele. Paralele, sakt. Pyetja e tretë. Kronologjia tregon rrjedhën e ngjarjeve, parashikimin e fatit, shpjegimin e dukurive, fundin e garës. Kronologjia tregon rrjedhën e ngjarjeve. Rrjedhën e ngjarjeve. Do më thënë, në gjarje në njërë kronologjike kur rjedhin, atëherë tregohet në gjarja si mes një kronologjike të eftëm. Dhe fundit? Përgjigja ime përfundimtare është në në rjedhën e në gjarjeve. Rjedhën e në gjarjeve, sakt. Pyetja 4. Një shishe është të sterile sepse nuk ka ujë, qumësht, ajer, mikrobe. Një shishe është sterile sepse nuk ka mikrobe, dhe me thënë është sterilizume, është e pastër nga mikrobe, dhe përgjigja ime përfundimtare është nënde mikrobe. Nënde e fundit mikrobe, sakt. Vazhdojmë pyetja 5. Në cilin qytet gjendeni nëse keni vendosur të kaloni natën në Hotel Kristal? Në Ferizaj, Gjilan, Prizren, Prishtin. Hotel Kristal i gjendet në Gjilan. Do më thënë B është përgjigje sakt. Dhe keni vizituar? Po. Përgjigje ime përfundimtare është nën B, Gjilan. Të shohim pas publicitetit. Nderuar të shikues, jemi në kuizin milioner. Me mua është Bashkim Aliti nga Ferizaj. Në pyetjen e 5, në cilin qytet gjendeni nëse keni vendosur të kaloni natën në Hotel Kristal, Ferizaj, Gjilan, Prizren, Prishtin, Bashkimi ka fjetur si duke ndonjë natë në Hotel Kristal. E nje, ka dhënë përgjigjen e fundit, sakt. Qëfar të bëjmë, dhe të vazhdojmë? Vazhdojmë. Ju përoni si analist kredije. Po, po. Gjemi, nuk di shtë ju pyës më. I kam bërë të gjitha pyëtjet për profesionin tuaj. Dëri tani, sigurisht 50% të... Po e thënë, është apo exageroj, pa, kanë qenë punonjes apo zyrtar të institucioneve financiare. Qëka të pyës më shumë, i di të gjitha qëfar bënë, qëfar probleme ke? Po, nga hobi juaj? Hobi, kam filmin, muzikën, letërsin, për cilë gjithë nga pak, po. Luani apo jo, dëgjoni? Jo, e ndëgjoj, nuk ekzekutoj, nuk luaj, por ndëgjoj. Gjenerata ime maherët ka për cilë rock'n'rollin, por për cilë dhe muzikën e letë dhe populore shqiptare, në ndje. Mirë. Pyetja e 6.
Cili prej këtyre elementeve nuk merë pjesë në karbohidrate? Azoti, hidrogeni, karboni, oksigeni. Mendoj së është oksigeni. Lexojini edhe një herë pyetjen. Përqendrohu. Jemi afër. Karboni dhe hidrogeni më duket se s'duhet jenë. Sha. Do të përdorja me njëherë ndihmën e mikut në këtë rast. Mikut? Po. Mos është. Urdhë? Nuk lejoj. Jo. 50-50 ose publiku? 50-50. Kuj keni dyshim? Po du me rujtë për ma vonë. Kuj keni dyshim? Mes oksigenit edhe azotit. 50-50, zgjedh më lehtë. Ndoshta ta kursej për pak më vonë nëse e kaloj këtë pyetje, po mirë, në rregull, ajt, po shkojmë me 50-50. Atëherë, përgjigjja ime përfundimtare është azoti. Azoti. Më i njohuri saharidet. Monosaharide, disaharide, CH2O, përgjigja e saktë. Vazhdojmë, pyetja e 7. Vazhdojmë në shtëpi. Do të shkojmë, do të herën tjetër, do të vishemi të gjithë. Edhe ti edhe unë, do të vishemi në damat apo të fin, pak më bukur, do të vim, ha? Ta vazhdojmë lojnë deri në pyetjen e 15. Okej? Okay? A sot mundemi? A sa mundemi? Në ruar të shikuës, ju falënderit shumë për vëmendjen, unë dhe Bashkim Haliti, do të themi pas një javë dhe do të vazhdojmë misionin. Faleminderit për momentin. Two-way traffic, a Sony Pictures Entertainment company.